Tre prioritete që ne kemi menduar për çpalosur gjatë saj fushate, në raport me mënyrën se si e kemi konceptuar programin e qeverisjes në Tiranës, në qovë se banorët e Tiranës do ma japin mu vot besimin e tyre për të qeverisur Tiranën, atëre prioriteti i parë për mua do jetë nën konceptin Tirana është shtëpia jonë. Tirana është shtëpia jonë e madhe. Bashkëqeverisja që Tirana t'i kthehet qytetarëve shkon në të njëjtën linjë, sepse institucion vendimarrës siç është Bashkia e Tiranës mund të jetë kursesi e suksesshme nëse ajo nuk merr mendimin e qytetarit, nuk përfshin edhe vetë qytetarin për të hartuar politikat e zhvillimit, për të hartuar buxhete, për të kërkuar llogari në raport me projekte që vendosen të zbatohen këto buxhete. Po ne kemi të drejtën që të reagojmë, kemi të drejtën të japim mendimin ton dhe kemi të drejtën edhe të kërkojmë llogari. Prandaj jo mko e kemi cilësuar prap një nga prioritetet transparencën dhe eficiencën institucionit bashkisë, në mënyrë që ne të dim në çdo moment se ku shkojnë lekët tona.